dy motra e një vëlla, që të tretë orientuar nga instrumentet frimore si klarineta e flaute. Së fundmi, ata kanë bashkuar forca dhe kanë organizuar një koncert të titulluar Trio Frimorët. Në udhëheqjen e Arzie Rifati, gjithë organizimi ofroi një paraqitje të shkëlqyeshme. Jam Arzie Rifati, flautiste. Instrumentin e flautit kom zgjedh në moshën 10 vjeçare. Po ashtu kam fillu me shkollë të muzikës, të mesme, fakultetin e masterin. Aktualisht jam artiste pavarur, instrumentiste. Koncertoj në koncerte të ndryshme, në orkestra të ndryshme. Kam një biografi të gjatë të muzikës dhe të interpretimit, po ashtu jam edhe mësimdhënëse e flautit në shkollën e Zbajem Rënës Mirësinë edhe në Gjilan, shkollën e muzikës. Ne si Trio Frimor jemi formu vitin e kalum, pas shumë interpretimeve tona si solista, e kemi kriju grupin ton, një formacion i rol, dy flauta dhe një klarinet. Kemi pas shumë sukses koncertin e parë debutus dhe me njerë kemi pas ftesa për me vazhdu tutje në qytete tjera të Kosovës për me koncertu dhe kështu në këtë mënyrë këtë vete kemi organizu një turne koncertesh. Për pos Kosovës, ky grup pati një shtrirje mjaft të gjerë koncertesh edhe në luginën e Preshevës, atje ku muzika klasike është më pak e zhvilluar. Fillimisht kemi fillu në Viti, pastaj në Ferizaj, në Gjilan, Preshevë dhe sot është nota përmbyllëse e turneut koncertor. Krejt kjo tem ka qenë shumë i mrekullueshëm, jashtë zakonisht mirë kemi kalu, kemi njoft audienca të reja, po ashtu kemi koncertu në vende ku këto koncerte nuk janë të shpeshta. Fatkeqësisht, në Viti për shembull, ata kanë po ashtu kanë edhe një shtëpi të kulturës, por organizimet e koncerteve të tilla janë të pakta. Këtë mënyrë kemi pas ndjekës shumë të edhe kemi pas një ndjekësi të mirë, atje kemi kalu shumë bukur, duke fillu pasaj edhe në Ferizaj, në Gjilan, me një publik mjaft të madhë, që për herën e tretë radhës në Gjilan, jemi pritë nga një numëri madhe i publikut. Kemi vazhdu në Preshevë, ku për herë të parë mbahet një koncert i llojit të tillë të muzikës klasike, atje përpos që nifet edhe lugina Preshevës me shfaqje të ndryshme teatrale edhe shfaqje tjera kulturore, mirë po si formacion dhe si koncert është mjaft i rrallë. Kemi pas ftesë nga drejtori në Preshevë, kemi realizu koncertin në mënyrë të shkëlqyeshme edhe sot do të thotë vazhdojmë me përmbylljen e këtij turneut. Se cili qytet i këti grupi i kishte lënë bresa që ta vizitojnë dhe të performojnë muzikë klasike prap. Po se cili ka veçantit e vetat, në se cilin qytet jemi prit shumë mirë nga ardarësit dhe muzikës klasike, nuk do të veqe ndo njërin, se cili më i mirë se tjetëri, dhe besoj që kjo muzika ju në do të ketë një kemë edhe më tutje në ato vende, po urojmë dhe po shpresojmë. Arzia e gjeti vetën edhe në profesionin e mësimdhënjes në Shkollën e Muzikës dhe Artit në Prishtinë. Është fikë në snekë, sigurisht, kërkan punë, përpjekje, kërkan durim edhe ushtrim mjaftë gjatë. Sigurisht dush me pas me fillu ushtrimin e instrumentit në mosh të fëmiris, për me zhvillu me tutje. Do të sigurisht me pas edhe paraqitje të ndryshme dhe këto nuk më kanë mungu asë njerë, asë mu, asë antarëve tjerë të grupit. Do doja të theksoja si Trio Frimor përbët nga dy flauta, unë, së bashkë me motrën time dhe vllahun tim, e kemi formu do të thotë këtë grup. Artani është klarinetist, Emira është flautiste, si dhe në shoqërimin e pianës me Jabë Baftiarit. Është e rëndësishme na shtatë thuet që kemi zgjedhë këtë formacion mjaft rol, sepse edhe veprat janë vështirë të realizushme edhe të gjindën, mirë po një i kemi aranzhuar ato me mjaft mjeshtri, duke i sjellë një program shumë të pasur, me të kuruar në detaje, që do të veqoja veprën Trio London. Por, sa është e lehtë të punojnë si ekip, një grup i tërë i përbën nga familjarët?
Po, është shumë mirë, ne kemi gjetë veten në këtë formacion, po e ndihmojmë njëri tjetrin, po japim një ide të ndryshme. Bashkëpunimi është shumë i mirë, kemi po ashtu një shoqëruese mjaft mrekullueshme, profesioniste. Kemi pas provat shumë ta një periudhë të gjatë provave për me realizu gjithë këtë turne, sepse kërkan përkoshim të madh drejt interpretimit ma të nalt profesional. Ky grup simpatik do vazhdojnë me projektet e radhës edhe në vitet në vazhdim, për të mos ndaluar së korrëri suksese si kurse deri më tani.